Po, do të imani është kusht i pranimit veprave për Allahut Gjelal. Nëse nuk i iman, të i ban që ka dush, së pranot, edhe letjet sa ti të madhe. Kjo është përgjigjet një dilemës shumë të madhe që i paraqesin vazhdimisht shumë njerës me emra muslimansh, po me munges të imanit më brenda zemrën të tyre. Filani, filantropi madh, a hinë gjennet? Pitje zakonshme, Nikola Tesla, a hinë gjennet? Do në testruja, muja, këtë isha këtë interneti, kompjuteri. Ja, kam po hajlë njerëzit, është e vërtet. Einstein, shken start më lejtë. Gonxhe Bojagjiu, Tereza. Humaniste e njohur, debat është bo parë shumë viteve. E tash, ata njerëz kanë kontribuar realisht për miliona njerëz, kanë përfitu për të mirave të tyre. Shkencëtarisht, në aspekt humanitar, në aspekt organizimit. Na përshemë, si musliman, sot me në marë, me në gjvesh, këtë që këto që i përjetujem, sot shumica janë produkte jo muslimanve. A na përshemë, i gëzajmë ata. Mikrofon, Sony. Mikrofon, Rode. Prodhim i dhujtarësh. Irë po tia shef hajri. Kamera, Sony, ndryqimet, iPod-i, Steve Jobs-it. Kejtë që ka, thyza. Flomasterat. Kejtë është produkti i atymve. Ne e shvizem muslimant, e tash kjo dilem ka një vloj arsye logike, si ka mundësi për shumë, këtë ta, ne e sërë mësë me fitu. E kam pyt për nga merin, së Allah. Me kjo ka një humanisti ma, këtë botës i ka një mu. A ka mihja në gjenet, ka thonë, ja. Ja. Pse? Sepse gjenetje ka qesin e vetë. Kurse ka qesin së mundë dhe me hinë, që kjo shpi, që kjo objekt, e ka posh një derë, a e derë e ka një qërës. Ti mund është marrë venet e derë, a gjithë ditën së mundë është me hinë, se ki qesin. Vjen dikush i fundit mas të jetë, tu prikti mas 5 satëve, je lodhë, a i tak, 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 e ka qesin e qërë. Edhe ta më shepi mërë nga, përë të dala, të si më s'kish qesin hinë, ose për shemull, sistemi majri, është tabela me butone. E ki shifrën, kënë se ki shifrën, a frimin në firmën e vetë, sigurisht është të që shekoj, jam me kartelja. Kësë mund është se cili me hinja, nëse hinë se cili për shemë Allah në të repot, lam shpot. Edhe gjenetja ka shifrën e vetë. Duhesh me shti për me hinë. E shifrë e gjenetja që ka është, La ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Lënë ma kale jo me mine dehe rabbi këfirli khati e të jo me din. Asë një ditë që kujtua ti me thonë, o zëtë, falë me gjënohat ditë në kërmetit. E për mirë, thëtë, qëka do fitoja? Thëna u nasi arej, thëtë, lavdet e njerëzve janë që problemi i sotit për ta. Këta shpërëm në themi, vala, Steve Jobs, ka po gjigant, perfekt. Dhe thëtë, bukuria e dizajnit, bukuria e sistemeve, e ta është nga për shumë, bëmë i fans, fans e fanatik të Apple-it edhe themi, s'ha botë ndartë Apple, iPhone edhe këtë telefonat që janë, me respekt për Samsung kërshko. E më huvaj, Xiaomi atës, si në rënë të hiqë. Për shumë dhe, laft e lavdroj une, hoqë, musliman, e lavdroj punë në ti, shpërblim për te, ma musforim për tjertë që e lavdroj. A ma në gjenes mundet me hi. Edhe kush do qoftë pastaj tjetër, të anë si shembë e shme të rrugë, se kush për të pranu vepra mirë që në ka imani, edhe kush për të kënë gjenet që në ka imani, andaj, kur të ka thonë Allah, o gjithë që kini vesua, pra kanë ha një vullë e madhe në kështë, një vullë e vullë e shumë e thjeshtë. Pastaj, gjithashtë o shumë është interesant, se që kjo iman është pika e përbashkët, që grumblon 1 miliard e 800 milion njerëz i sot, edhe miliard e njerëz që nga kohë Ademi të resamë të tjerë më sot. Qiko, besimi është shumica, të shumica njerëzve është besimi bazik.
Normalisht pasaj një pjesë e madhe kanë deviju prej besimit sakt, monoteist, e kanë përllomat e kanë njëllos me shirk edhe idhutari, por mos besimi heq në asë një send është vazhdimisht përjashtimit dhe është pakic. Dhe kjo është përmidhon përgjigje atimve ateistave që her pasere edhe në ngrejnë kryje dhe thënë që na, ju jeni pakic, keni konë pakic, dhe keni me të pakic. Shumit se njerëzimit kanë qenë besim edhe kanë me besu. Edhe ata që kanë gabun besim, edhe ata që kanë besimin e pasë, po besimi është bazik, dominant, për balë patimi që nuk besim. Edhe vlerat, njëzi me vlera janë shumic, ata pa vlera janë pakic. Sot tentativat e fenomenit LGBT mi bo të më dhonë si normale. Kun njërë së është bo njësë njëzim, dhe s'ka me metë kur e bo me normale. Ka me të prarë abnormalitet. Dhe mund disa shtëpi mediatike, në Balkan, dhe më dhënë, të na shqiptarët, pëse vojnë për natë emisione, pra aty nuk e normalizojnë. Për sëri, me gjithë këtë fushat mediatike, në anketat e TV-ve ndryshme që i vojnë, dalin, dhe më dhënë, 84, 85, 90%, 90% pra të kontra. I që të smundët e me kapërcijat. Këtë ligjit e botës në ndryshu. Ngelet, dhe të fenomen dukuri negative, s'ka mundësia e kur mund normalizu.